dy do dalin finale. Ça humbi nesër? Jo, nuk humbi nesër. E festoj fitoren e Selinit dhe vjen dita që Selini do festoj fitoren time. Se do shkojmë finale Jeni ju me festu fitoren. Qysh? Po ça bën nesër ti për jo, të dalë finale? Jo, thash, në nesër humbi, do e festoj, do e festoj finalen dhe fitoren e Selinit. Si dhe kjo do e festoj në momentin që do jem në finale. Dy kandidat dhe një në një, tjetra shumë. Si mos të di, po çfarë ti keni thënë njëra tjetrës? Nuk jam pak dakord me sa situata të Selinit, po që e shoh Selinin finale unë, e shoh Selinin në servirë në çdo lloj situate. Ti shfrytëzon çdo lloj situate. Elisa nuk e shoh Çdo lloj situate, unë nuk të shoh ty finale, unë nuk të shoh as pak ty finale. Do më shofësh pastaj. Fare, nuk të shoh fare finale. Fare, para meje nuk të shoh. Zero, nuk të shoh fare, zero, zero. Dhe shife, ti duket vetja, ça duket vetja, se ti je më lart se tjerat, E shoh vetëm po si finale, as moj. në Brikena. Çfarë problemi Nuk ke? je E shoh vetëm as finale. Më beso. Selinin e shoh E di finale. si ju ka Ty nuk shoh rënë, të finale. dyjave. As e di se nuk i shoh finale. Të dyjave. As Rogerti nuk e shoh finale. Që gjithë As Rogerti Shqipëria nuk e shoh mendon për ty që je finale. falso nga gogat e As kamba, si mirë, person. nuk është se ka Ti bën si ajo person je mrena. falso.